Ndërkaq do të ndalemi tek hapësira e intervistës që thamë edhe pak më herë, do të kemi deputetin e Partisë Demokratike zotin Luan Baçi, me cilin do flasim sa i përket protestës së ditës së nesërme. Zoti Baçi, si do të organizohet protesta nesër, a do të jetë si të tjerat, pasi është folur që do të ketë një organizim ndryshe? E drejt, në fakt është një protest mbarkombëtare si protestat e tjera, një protest që ka 1001 arsye që duhet të thirrej, ndoshta edhe më shpejt. E veçanta e protestës së nesërme është se do të jetë një protest e qytetarëve dhe e drejtuar nga qytetarët, do të thoshe, e drejtuar nga qytetarët në kuptimin e mirë të fjalës, pra nuk do të ketë podium, nuk do të ketë folës, siç ka pasur në protesta tjera, por do të ketë një grumbullim dhe një marshim të qytetarëve për të shprehur revoltën e tyre të akumuluar gjatë këtyre 12 viteve dhe për arsyet e shumta që ata kanë për të protestuar. Dhe e veçantë e kësaj proteste është se sinqerisht protesta ka pasur shumë, shumë herë kemi protestuar, por asnjëherë nuk ka qenë një situatë kaq e rënduar sa që është situata e tanishme, e rënduar politikisht, e rënduar ekonomikisht, e rënduar në të gjitha drejtimet. Kur them e rënduar politikisht, kam parasysh që ka muaj të tërë tashmë, por thuaj rreth një vit që kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, qëndroni i arrestuar në shtëpinë e vet në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të paligjshme, e vërtetuar kjo tashmë me akuza falso, një arrestim politik. Protest paqësore masive apo protest të cilat do të radikalizohet dhe do të shohim gjithashtu edhe skena radikalizimi? Kjo varet se çfarë quajmë skena radikalizimi. Flas që protestat e Partisë Demokratike kanë qenë gjithmonë dhe do të jenë protesta paqësore, protesta të fuqishme, në fuqinë e numrave, në fuqinë e prezencës që ne jemi aty, për të treguar që jemi majoranca de facto. Radikalizimi protestës, nuk di se çfarë quhet me radikalizim të protestës, por mendoj që një protest që do të flasin qytetarët nuk mund të quhet radikale, po duhet do të quhet më shumë se paqësore kur ka një podium. Pra është janë qytetarët ata që kanë fatet e tyre në dorë dhe ne dim mirë tashmë dhe kemi besim që qytetarët janë ata që kanë gjykimin më të drejtë se si mund të protestohet. Po si, dakor, qytetarët kanë gjykimin e tyre më drejt, po në qofë se qytetarët do të shkojnë dhe protestuesi drejt djegjes, do të shkojnë drejt blokimit masiv të rrugve, do të shkojnë drejt paralizimit të situatës në krye qytet, qëfar do të ndodhë? Do të ndërhyni kundër kësaj situate, apo do të mbështesni këtë lloj situate? Jo, nuk besoj unë se qytetarët janë për të djegur e as për të shkatëruar. Qytetarët ngrihen në protest për të drejtat e tyre dhe ngrihen në protest për të rregulluar gjendjen e tyre ekonomike dhe për të rregulluar edhe gjendjen politike që është në këtë vend. Kështu që njerëzit më të interesuar për qetësi në këtë vend, për paqe në këtë vend, për rritje ekonomike të këtij vendi, për stabilitet politik janë qytetarët, është populli, janë banorët që banojnë në këtë vend dhe nuk besoj se janë politikanët, kushdo qofshin ata të majtë apo të djathtë, më të interesuarit për paqe dhe për qetësi. Parë në këtë këndvështrim, gjykimi im është i tillë që kam besim të plot që protesta e nesërme datës 7 tetor në orën 18 në para kryeministrisë do të jetë një protest paqësore dhe i protest marshim, proteste, marshim i fuqishëm, prezencë e qytetarëve, ngritje zërit për kërkesat. Cilat janë këto kërkesa? Çfarë kërkon opozita, zoti Baçi? Cilat janë kërkesat e opozitës me këtë marshim protest dhe me protestat të tjera nëse do të bëni? Çfarë kërkon populli opozitar? Dhe këtë duhet ta themi në këtë formë, jo opozita, dhe me opozit nuk duhet të identifikojmë thjesht Partinë Demokratike ose disa subjekte politike, disa parti politike që janë opozit, por është janë kërkesa të popullit opozitar. Madje tek populli opozitar tashmë mund të përfshihen edhe socialistë të ndershëm, votues të majtë që kanë votuar ndoshta në dy mandatet e parë Partinë Socialiste, por duke parë këtë situatë
alarmante që është në vendin ton, populli opozitar tani është i shumë i shtuar në numër. Në sondazhet që janë bërë së fundmi, dhe sondazhet madje edhe të kanë qenë të orientuara majtas, kanë ngel të befasuar nga pakënaqësia që kanë qytetarë shqiptarë, që kalon mbi 67% e qytetarëve që janë pakënaqur me këtë qeveri. Dhe protesta që bëhet, protesta është protest për fermerët. Fermerët protestojnë për subvencionet që ju avjedh qeveria, që ka arritur të vjedh edhe subvencionet e që vinë ndihma që vinë nga Bashkimi Evropian dhe jo më ato pak subvencione që i jep qeveria për fermerët. Po protesta, në protest duhet jenë pensionistët, prindrit tanë, gjyshrit, e shumë qytetarëve këtu në Shqipëri që marrin pensione qesharake, që nuk blejnë dot ilaçet e tyre, që tallet Edi Rama duke u quajtur si rritë pensioni indeksimin që bën për pensionet me 4.1% kur kemi vendet e rajonit që na rrethojnë, kur kemi Malin e Zi që pensionet janë rritur deri në 52% apo Maqedoninë e Veriut apo dhe Kosovën që kemi këtu afër nesh. Pra, në parë në këtë këmbështrim të gjitha kategorisë shoqërore, sa do të zgjas e qartë, sa do të zgjas kjo protestë dhe a do të shtrihet edhe në për qytetet tjera? Përsëri, përgjigja e këtyre pyetjeve është një përgjigje do ta marrin nesër. Askush, ma besoni këtë, askush nuk është në gjendje të jap një përgjigje se sa do të zgjasë protesta. Askush nuk është në gjendje që thotë se çfarë drejtimi do të marrë protesta nesër. Pra, janë qytetarët ata që do të vendosin në shesh ku do të mblidhen, për mënyrën se si do të marshojnë, për mënyrën se si do të protestojnë dhe ku do të protestojnë. Pra, është në dëshirën e tyre, është në dorën e tyre, është në dorë të qytetarëve. Mund të zgjasi 2 orë, 3 orë, 4 orë, 5 orë, nuk e di, nuk mund të them. Si jam, unë jam shumë i duhur që të jem në protest sa më gjatë. Jam i pranishëm në protest, do jemi pranishëm në protest, dëshira ime është që protesta të jetë e gjatë, jetë e fuqishme dhe kjo është dëshirë dhe vullnet edhe i shumë qytetarëve që kam kontaktuar. Në kontaktet që kem pasur, në qarkun e Fierit, po sidomos në bashkinë e Fierit, dhe në Patos, edhe në Roskovec, qytetarët janë që të gjithë të prirur për një protest paqësore, por të fuqishme në numra dhe këmbgulëse. Po, por a nuk ju pyesin qytetarët dhe opozitarët në Fier, në Roskovec dhe në Patos, do të vinë të protestojnë në Tiranë, pastaj do të protestojnë edhe në Fier, sa do të protestojnë në Tiranë, do të ngrihet prapë një çadër siç u ngrit, çfarë do të thotë që e ka në dorë ata protestën, a nuk ka një udhëheqje qendrore? Se janë disa pyetje që shtrohen, besoj edhe besoj se ju si deputeti Degës i jepni përgjigje këtyre pyetjeve kur ju pyesin qytetarët që do të protestojnë. Patjetër, përgjigja ime është kjo që do të vendosim bashkëkalisht në protestën e nesërme. Aty ku do të mblidhemi, në pozicionin që ne kemi ku mblidhemi për herë, sidomos dhe gjej rastin që t'ju a bëj dhe një ftesë gjithë qytetarëve të qarkut të Fierit, që protesta jonë do të jetë një marshim paqësor i fuqishëm, grumbullimi ynë do të jetë aty ku ne grumbullohemi si qark gjithmonë historikisht ku jemi grumbulluar tek semaforët ku fillon bulevardi Dëshmorët e Kombit sa mbarojnë godinat e ministrive dhe aty do të vendosim bashkarisht me gjithë qytetarët do të jenë protestues për mënyrën se si do të protestojmë dhe sa do të vazhdojë protesta dhe patjetër në ditët në vijim do të ketë diskutime, do të ketë mendime të ndryshme për të ditur që të gjithë se si do të vazhdojmë këtë aksion politik. Pra nuk është puna tek një protest, nuk është puna tek protesta e ditës së nesme. Aksioni ynë politik nuk është thjesht një protest. Ne në aksion politik kemi qenë kemi shumë muaj në protestat vazhdueshme, kemi shumë muaj, mos harroni që protestat nuk janë dalë asnjë ditë poshtë shtëpisë ku është arrestuar politikisht kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha. Protestat janë bërë të përjashtme para bashkisë, protesta ka pasur gjithmonë dhe do të ketë, protesta e nesme do të jetë një protest ndryshe nga të tjerat, masive, e fuqishme, mbarkontare, dhe do të jenë protesta që besoj, shpresoj dhe kështu do të jetë që nuk do të ndalojnë deri në realizimin
e kushteve për të vajtur të barabart në zgjedhjet e vitit 2025. Pra ajo që ka përsëritur dhe përsërit gjithmonë kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha dhe kemi thënë të gjithë ne, jemi për rotacionin e pushtetit. Rotacioni i pushtetit bëhet me votë dhe vetëm me votë. Protestat janë mjet i fuqishëm në duart e qytetarëve për t'ju imponuar qeverisë për të pranuar, për të bërë zgjedhjet lira e të ndershme. Ne jemi dëshmitar që pas vitit 2013 dhe në vazhdimësi asnjë palë zgjedhje nuk kanë qenë të ndershme, të lira, të barabarta. Për të qenë të barabarta kërkojmë me se s'bën qeveri teknike për zgjedhjet lira e të ndershme dhe patjetër kërkesat e shumta të fermerëve, të profesioneve të lira, të rinis, të studentëve, të pensionistëve, që këto Partia Demokratike po i shpalos çdo ditë dhe ditë pas dite, kryetari i Partisë Demokratike në fjalën e tij të përnatshme në orën 20 të mbrëmjes te rruga e Shpresës, shpalos gjithmonë edhe pjesë të programit të Partisë Demokratike. Pra do të ecim paralel, duke shpalosur programin e Partisë Demokratike, duke bërë takime masive me qytetarët në çdo qytet. E kuptoj, por do të jemi sërish nesër për ta ndjekur dhe për të raportuar sa i përket protestës. Unë ju falenderoj zoti Baçi. Ju përshëndes. Kënaqësi për mua, faleminderit juve.